Përshëndetje, urdhëroni. O, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju dëgjojmë me kënaqësi. O, televizioni i Nikolës. Un po e quaj batut këtë. Këtë që bëre un po e quaj batut. Kështu e mora, për hir të vërtetës. Jo, batuta me shumë respekt. Ma fal se un nuk jam ti ti bej budalli ti. Por ai person do studiuar. Është interesant, shumë interesant. Ka vënë shumë në pozitiv. Mirë. Valla, po mirë, e ka drejtë vetë ai ta ja atë kredi. Po pse kërkon të imponoj më buzë që imponoj. Ai thonë se të zbardhë të zez. Tashi kur mendoj, mirë, se shiko. Ishte zotri. Nuk e di. Të marrin në pagoj kryeministri. Zotri. Jo, nuk e di anë ndjek se ishte kishte dalë për të pirë kafe. Nuk e di se ku po pi kafe në ndjek apo jo me këtë që ju thoni. Megjithëse në fakt po doje gjë në YouTube, të gjithën e gjën në YouTube. O kuptoj, po çfarë intereson të këtë emisioni që ky emisioni është për të qarë hallën e popullit. Nuk e intereson vetë se ku pi kafe një Jo. Ja u thash tani për tjetër gjë. Tani problemi është të marrë për gojë një kryeministër, ky njeri të marrë për gojë një kryeministër. Dhe të mbroj një ish kryeministër që ka bërë gjemën këtij populli. Kjo është skandal. Dakor, çro, zotëri, secili ka mendimin e tij. Kjo është pra, edhe unë këtë them, imponimi e tjere nuk një farmyre nuk shkon. Se secili ka mendimin e ti, po unë nuk mund të imponoj ty mendimin tim. Po pra, dakor, tani dakor. Jo. A këti qka për temën e ditës? Për temën e ditës, shiko, temën e ditës kushe që i vesimi Trumpi, atje, pa jo është, ajo është super. Jo, kemi edhe drejtsin, jo vetëm Trumpi në atje në Sozan, kemi edhe drejtsin, por së ishë Amerika në mes. Po, drejtsia, vetëm ajo është shpresa, vetëm Amerika, kupton? Vetëm ajo mundi nguli gurë këtyre mafjeve duke filluar që nga ai pari që ka bërë krime nga më të shëmtura. Edhe këta që janë sot, që këta vena tjetë e ka të zyrat për i ropë të civilekshë, jo më të të tjo, këta vena për të vjetë të gjithë. Ja, të the mund të, vilat që janë në lasë, fatin me diu këteja, aji majkua këteja, aji tjetëri matan, ata janë gjithë një loj. Por, këta dine vjedi pak, dhe nuk kanë vra, kushtë e ata të parë, kanë bra hatan më, por kanë vra, aji kanë duat me gjak deri në prylli, ka si të mos aji që deri në balkon, aji ka bërë gjemë këti komi. Por, me gjera të, drejtësia, ma merë mendja që në që ka hirë Amerika atë në mes, do të bëjë. Faleminderit. Edhe ishala, shpëton kjo kom nga kjo kast politike e degeneruar e ignorant. Faleminderit. Të shash kryeministin të vetëmi, i vetëmi kryeministin që mund të bëjë diska në këtë vend, e të asha një top shqatarje. Dakord, jo, të lutem. Të falenderoj për telefonatën, një farënyre fshatar, jemi gjithë me originën e tjere, për mua nuk është vlerësimi ku jeton, ku bën nga ke originën, në këtë aspekt është le temi me kulturën, me përgatitjen e me tjere. Por ju lutem, jo me këtë loj fjalori të respektojnë njëri tjetërin. Përshëndetja! Përshëndetja!